dëgjuan të përshëndesin, të falenderojmë Emi Kalajn që ishte pjesë e këtij programi, na dha informacione sa i përket kësaj ngjarje. Ndërkohë, për ta përmbyllur me gjithë të ftuarit nga një fjalinë, themi Elira e lam tek le themi aty çfarë ndodh pas këtyre ngjarjeve të rënda, gjithçka që bëhet ai lumi i komenteve, pastaj që ka gjithë secili ka drejtën për të komentuar dhe për dhënë mendimin e tij mbase pa kuptuar që dikush synohet. Janë familjarë pasaj që janë shumë të prekur edhe nga ngarkesën e madhe që kanë nga humbja e njerëzve të tyre dashur, por edhe gjyqi publik që i bëhet më pas. Në përgjithësi synohen gratë. Pra kjo është pak më e sigurt. Dhe ajo që unë do të thoja është shumë e rëndësishme që ta lëmë më njanë këtë gjyqin publik si në kohët komunizmit, edhe të fillojmë edhe të kuptojmë se të gjithë ata që janë pjesë e një situate kanë problematikat e tyre dhe sidomos gratë dhe vajzat nuk mund të jenë edhe viktima edhe ato që cënohen nga ky gjyqi publik. Pra, është e rëndësishme të kuptojmë që vetëm mbështetje duhet për vajzat dhe për gratë dhe për fëmijët, dhe nga ana tjetër të gjitha këto situata mund të ishin parandaluar. Të gjitha këto akte tragjike, edhe ky, edhe akte për të mëparshme që ne kemi dëgjuar, mund të ishin parandaluar nëse jemi pak më aktiv në mbështetje ndaj njëri tjetrit, nëse jemi pak më aktiv në kërkesën llogari edhe ndaj institucioneve të cilat paguajnë me taksat tona dhe kanë për detyrë të ofrojnë këto shërbime, dhe nëse jemi pak më aktiv për të mos e normalizuar dhunën si pjesë normale të shoqërisë tonë, po për ta denoncuar edhe për ta dënuar gjithmonë aty ku ndodh dhe në momentin që ndodh. Dhe shumë e rëndësishme të kuptojmë që nuk janë vetëm gratë dhe vajzat viktima, janë edhe fëmijët gjithmonë. Kështu që një shoqëri e shëndetshme duhet filloj të trajtojë marrëdhëniet e shëndetshme si një domosdoshmëri e cila duhet të mësohet nga të gjithë ne, dhe sepse jemi të gjithë pjesë e një cikli vicioz nga i cili nuk shpëtojmë dot nëse dikush prej nesh nuk e merr guximin dhe ta thyej. A mund të shtojë diçka? Nga një fjalë të fundit në kushtet e rënduara psikologjike, ti në përgjithësi nuk je aq i fortë sa të kërkosh ndihmë, sepse po flasim për kërkimin e ndihmës, është shumë i rëndësishëm, por ne psikologët e dimë që derisa të vish ka një moment i për të kërkuar ndihmë, është një rrugë shumë e gjatë, dhe mbështetja edhe një herë që japin familjarët për të dalluar dhe për të kuptuar nevojën për ndihmë tek ta njerëz është shumë e rëndësishme, po aq edhe profesionalizmi i personave që punojnë dhe kanë përgjegjësinë për këtë gjë. Punojnë social psikologët dhe ai polici që shpeshherë nuk e kupton përgjegjësinë që ka për profesionalizmin e vet, po shpeshherë ulet në kafe me dhunuesin. Softa, çfarë duhet të përforcojmë për të ulur këto ngjarje? Pari, nuk vret dhunë, vret izolimi. Dhe dyta, nuk zgjidhet me këshilla, po zgjidhet me projektin, programin përshtetëse. Nëse ne nuk do jemi në gjendje ku ne sot trajtojmë një në çdo 5 gra në anën ekonomike, ato që krijojnë, po themi, të gjithë situatë janë shumë faktor. Faktorë të cilët prodhojnë dhe sjellin dhunë në familje. Dhe pastaj dhuna përfundon me këto ngjarje tragjike, vetëlmime, vrasje, vrasje fëmijëve, vrasje të tjera e tjera. Dhe kjo kërkon radhë parë risocializimin e tyre, sepse njerëzit që rrinë izoluar, më shumë rrinë internet, edhe kur janë në familje nuk komunikojnë me njëri tjetrin, shkolla nuk po e kryen atë rol edukues, institucionet në mënyrë formale janë. Pra themi bëjmë më shumë jemi kthyer në statistikë ku ose sa jemi kthyer në një vend të cili realisht vepron. Dhe gjendja mas Covidit ka ndryshuar në gjithë botën, ngjarje të tilla janë bërë problematike. Dhe aq më tepër një shoqëri e vogël siç jemi ne, dhe kjo duhet të jetë më aktive në vendet më periferike. Se mirë në Tiranë që jetë më dinamike, po kjo po ndodh në zona të tjera, Shkodra është vend tipik që ka ndodhur probleme dhunës, dhe Gëveriu është më i ekspozuar ndaj dhunës në familje se sa në disa qytete tjera. Edhe pse kjo është rrirë në gjitha qytetet si fenomen tashmë. Birgit? Unë përmenda pak më përpara, është një moment i rëndësishëm që gjithë të cili prej nesh do të kuptoj të tyre njërzore humane që ka për të raportuar, dhe nëse nuk e kemi pra në nivelin e duhur të përgjegjësisë njërzore për të raportuar, kemi përgjegjësinë penale. Mos harrojmë që dhuna në familje është vepër penale, dhe nëse ne jemi dëshmitar dhe nuk e raportojmë, kemi edhe përgjegjësinë për mosfallëzim krimi. Unë mendoj që duhen bërë dhe disa shembuj, pra për personat cilët nuk kallëzojnë dhunën familje, dhunën ndaj grave, duke prevaluar se siç duket ne jemi një shoqëri që na pëlqen që të na detyrojnë, dhe kryesisht na detyrojnë me ligj, na detyrojnë me ndëshkim, që ne të fillojmë të praktikojmë edhe ndëshkimin për personat cilët nuk raportojnë kur kanë ndjenjë një rasteve të tilla. Fatkesisht nuk është kjo mënyra e duhur për ta thënë, por duhet që ta themi dhe duhet që ti mësojmë shumë dhe këtë faktin në mënyrë që siç duket ne ndërgjegjësimi njerëzor na rritet me presion penal.
Faleminderit shumë që ishit sot dhe datë këtë bisedë me ne. Ngushëllime patjetër familjarëve, të jeni mirë. Faleminderit, takohemi nesër.